treguese të sektorit energjisë elektrike, cilë... Lulzim Basha zgjodhi të mos shkonte në seancën plenare të sejntes, por të tjerë në sallë folën për paratë e tij. Lajmi mediave amerikane se Partia Demokratike ka marrë financim për 500.000 dollarësh nga Rusia, u bë pjesë e debatit parlamentar, ku si radhëherë fjalën në kuvend e mori edhe Pandeli Majko. Kjo histori nuk ka për të mbyllur kaq thjesht, dhe ky nuk është një faj individual, dhe që mbyllet me idenë se proces gjyqësor nuk ka. Dili këtu dhe jep një llogari. Dhe ky është vetëm fillimi. Fjalët e Majkos nuk mbeten pa përgjigje, sidomos të atij që vijon të mbajë linjën e Bashës në parlament. Më në fund pandit i që ka shëruar goja. Sepse për tilla çështje delikate, i vetmi që nuk do duhet flisje edhe për flokët e bardha, por dhe për eksperiencë, duhet ishe ti. Së paku, pritet ca orë, se do përgjigje shtrohesh. Në fakt, zonja kryetare, unë i respektoj shumë këta tipat që kanë mjegër të bardhë dhe flokë të zezë. Unë uroj që Zoti Basha të shkojë normalisht në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe partia që u krijua nga studentët të mos jetë në akuzë për infiltrim të politikës ruse. Debatin për paratë ruse me të cilat dyshohet se Basha ka financuar lobimin në SBA në vitin 2017, e vijoi Ulan Balla si argument për ballë akuzave të opozitës për korrupsion. Gjatë vitit 2018 apo vitit 2019, protestat e opozitës të bashkëdrejtuar nga Lulzim Basha dhe Sali Berisha jepeshin live në televizionin rus. Por gëzohem që këtu shoh pro-amerikan thekur që ndjekin me shumë zell televizionet ruse. Unë për veten time nuk kam pas shumë rast shoh televizione ruse, dikur Jugoslavin e shia para viteve 90. Mos haro që është e prori yt, sikur se flasin gjyqtarët në për Tiran, që dërgoi sekretarin e përgjithshëm Këshillit Ministrave për ta mbyllë këtë çështje. Madje po të them, edhe sot keni bërë tentativa prap për ta justifikuar dhe ta mbyllur. Me kurisht se pritej ndërhyrja e Sali Berishës në debat, që dosjen e financimeve ruse ka cilësuar si grepi në të cilin, sipas tij, është mbajtur pengish kryetari Basha, por lideri i demokratëve zgjodhi heshtjen.